Si apa të Alfa? Është në randje ja te. Mi, ja. E, po shkëdra të këjdo. Andrea. Të këjdo të Alfa si apa të? E kam pa, e kam pa. E di, e burë, se kam jetu me ta. E, po kështu bën masazh kjo? Po kanë një orë që i thënë ua, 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 po është lypë, s'kupton. I që, e, a bët masazh këtu? Varë ko që gishtin. Që po i zi vez e randit. Vez? Mos kanë zogj bendere, aman. Shi mos kanë zogj. E, di që i thash. Jo më qa zogj, ku zogj. Po, bëj me rigon me krip. Atë pra thash. Qa me po? Gjitha shumë duhet. Për stomakun me rigon me krip. krip. është mu i thash. Po, thash shumë e sigurt. A di që do të kisha po me 16 gusht në Kryezi. Atëherë do të kisha. Eminem do të kisha ftu i thash aty. Po pesë kombëtarë. E, u pre se shesh mirë. E ndryj mendje. O, dio. E, për 16 Kryezi po. Trupit që ti se ke bërë akoma. Sa i madhe është kjo më vërë. I vërbu. Sa bukur edhe. Janë edhe çuna shumë të mirë. E di. Shumë janë, më të mirë Njerëz janë. shumë të mirë. Po unë për shembull me festimin me Lyrical Son kam shumë të përbashkëta. Është e, Festimi është ai lirikal apo? jo? kam shumë të përbashkëta. Njihemi që në 2004-ën kemi hyrje dalje, a kupto, është shumë Kam gjë një intervistë aty shumë të bukur. Shumë i thjeshtë, janë shumë Shumë i thjeshtë. thjeshtë. Edhe ai Lutem dhe pozicioni pak, më jep ku vetëm është pesë lindë rrit minuta. festimi Na jeta aty jote. në Prishtinë është njësoj si pozicioni i shtëpisë ku jam lindë rritur në Tiranë. A kupto, jemi kështu. Njësoj. Na bashkojnë mendimet, na është shumë E kam pa ku ishim këtu atë për qafun kur hyri. Që këtë për qafun. Kuj po veti mërdën? me kë? Me këshën dhe me lirikalin. Pa. Kur hyre mo? Këtu kur hyre. Ah, po. Te intro, te hyrja. Te hyrja A jeti mama kjo? dhe për qafun ata i thanë se... Ja kene të ka pa, e? Ja, këtë Robert A do Bibilla. t'jesh, e, e mbaj mend. Shkupit, kjo Ah, për i Mbaj kanë. mend këshën. Po, s'm Edhe the. Ty të mbaj mend që u fute. Kam parë, kam parë të tëra tuaja. Unë ke pa? Gjitha video, hyrje tuaja. Si po A, e ke pa aty live. Po më që te arena. Te ajo Plevica. Po po po, edhe në hotel ishte, po unë nuk ndoqa gjë. Të më shtroj me Se kisha menin doja me unis. Jetën pa Si isha në hotel more. Ku e pe? A, këtu. Po isha këtu pra. Po mirë. Në hotel kam kisha ra me i derë, me bazdën. Ai të mjoti dhe mund nga zari tha dukesh familjar tha. E akoma të du. Basta e di e ti që do futesh anë? Kishe dëgjuar? Po se dy ditë përpara një website pa lidhje, Nxori emra. zori emër. Emrin tim s'ka dalë emri më ty. Po, po, e, po, po, s'ka dalë. Emrin A, s'ka emri, Emri, a, emri im, a, Mama a kish dalë? dolin ditën e fundit, një ditë para se të hyja në izolim. E, po një ditë para unë kom hyrë, se unë, ku e Dhe kanë në ditë? faqen e Se unë ja Instagramit para të kom Ferma hyrë. VIP-it, kur kishin nxjerrë atë videon time kështu nga mrapa, kështu kishin komentuar është Andrea, është, a kuptoj dhe kishin nxjerrë gjithë them është Andueli, është Te Pa limit, njerëzit te që e kanë limit. ditë, njerëzit që e kanë ditë se kush është, që do futet, Kanë komentu. kishin komentuar aty që është filon, është filon, domethënë nuk është e Te vështirë limit më mua më kuptu kanë ndonjëherë. komentuar shumë. Dy emra ishin te limit. Te video limit, aty kishin vetëm mua Andrea, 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 Andrea. Ja ku erdha në finali i dashur publik. Tani e keni ju në dorë të bëni ta vendosni Fituesi. fatin tim. Unë ja pa ta thënë që nëse shkoj diku do jem diku deri në finale është e sigurt që do jem. Ja ku janë finale, tani është momenti juaj. E mos më thoni kur dal, ja, e po ti se fitove dot. Jo, vlla, jo. E keni ju, qoftë se duhet ta fitoj unë. Po që s'dojnë ta fitojsh edhe? Dallavere. Se Prishtinë me zor të të votojnë. Jo, jam të thonë që kur Jam dal... të thonë, po kur çfarë do dal- të Jo, prit Nuk pak. thonë kurrë gjë, Jo, thonë dëgjoj, s'ka Big votu. Mama, Big Mama, kur Si, të si, dal unë, man. kur të dal unë, prit zemra. I vu siklet. Kur unë të, e, kur të unë të komentoj formatin tretë, edicionin e tretë të Ferma VIP, që do ta komentoj që s'ka shans E? mos ta komentoj. Mos të më thonë, ere, a, Bolti ti se fitove për vete. Jo, unë finale erdha, finalen e fitova me forcë, me sfidë, kështu që tani e keni ju në dorë, Jo. vendosni për mua të ti më çoni në tërheq sfidën, mbrapa, Do të tërheq thonë diçka Prit, s'do të pël... të Tërheq më mbrapa. çoni në sfidën Do të thonë fituese. diçka nuk Pra kam të votoni. Tërheq mbrapsht, tërheq mbrapsht. Se vot Se nominim kush të pshtoj, publiku pshtoj. Ha? Nga nominimi me Linarën, publiku Po, pshtoj. po, po, deri në po, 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 ama më shpëtoj. Po ishte publiku që më çoi sfidë Po, me yllin. po. Pra aty fillova ta marr vet. Patjetër unë jam këtu si janë ata. Por, por tani për shembull deri në finale që Ai po erdha. fol lepe ma. Deri në finale që erdha tani e kanë ata në dorë. Mos më thon pastaj, ama atë e komenton ti, ti se fiton për vete. Jo më vlla, tani e keni në dorë ju. Do Votoni, zemra, jepi. Ashbja. Votoni. Shoj i dritë bardh fukaraja. O, zot. Chips paprika. Votoni se projekte të bukura, gjëra Ai të bukura boll kanë më me bema. ardhur. Hajvan. Qa ke bre? Ma dhe, këtu më ndorë, mama. Ja u pata thënë dikur në Instagram. Ja u pata thënë që baçe nuk do ta bëjnë në shtëpi, do ta bëjnë në televizion. E, Direkt e- e kuptuam kur e hodha si kështu, si story. Si vjet se bëj dot baçen. Të shtëpia. Jo. Hodha Reelsin tim, Reels, po. Reelsin, e më hën tash edhe ti. Edhe lart vura disa kuklla kështu, çfarë ato emoji, me emoji. E kisha vënë domaten, e kupton? Domaten, ë, X, shpi, X, e kisha bërë me X, shpi. Po më vesh se kish kryt E fermë. kisha bërë, okej, në televiz edhe kisha vënë televizorin. Pra, baçën nuk do ta bëj në shtëpi, do ta bëj në televizion. Ata, e, o, kështu. Ata e dinë shumë bukur si e ka komunikimin unë me ta. Edhe, avash, Pse shtrate e fortë. Që s'po ndes kjo, baba? A, pas ka këqej. A, qorre bibës. Ka gjërë kësa, a, je për të ferma si vjetë. Unë që vdisja me zit t'i thoshja atyre se jam ka mbajt fshet, se asgjë si ka mbajt fshet për 6 vite rreth. Asgjë. Ma mby, u mu mbyll goja, ma mbylli perëndia gojën. E, po se ne në këtë miskë. Ej, të të futem fermë, u. pa. Sa më pyesni se kanë ata ka shumë. Por e kanë dalë emri jote, vërtet apo jo? Unë s'kisha përgjigje. Le që kur e dorëzova telefonin një ditë para pastaj. Nuk e di. Shikoj pajtoni jonë. Pajtoni jonë e kemi bërë bukur këta. po. Tamam për ferëm, tamam për ferëm. Për fermë. Për ferëm. Ferm, ferm. Ha më ti dhe ti. Ferm, ferm. No, sa mirë. Fëmi të lindur në një stil Shatarja ime mi kerini Jeta është gac Mjaltin e bën Edhe këtë këngë peni se e kena kënu këtu. Shumë e kemi kënduar Kurse ne ndryshim Qa po bën për shembull? Ah, Qa e të bë? kryt. Kryt Rres edhe ato dëfije që i ki po t'ikin krejt Po. Po i bën luket Po qa ti e ki krejt? Mos, mos ta kem ga i lekur dal. Ne nuk u pekëm nuk u Mos e bën me të kokë, e budalla. Po se shtypi shumë për larg e bëj. E di sa mirë. Si bën Jam në lojë Jam më shumë i lumtur që jam U finale. harxhu. Po kush s'është i lumtur? Jam shumë i lumtur që jam finale. Ma Inshallah harxhu. fiton. Vetëm kaq them inshallah. Për, pa tjetër për fitoren. Ketë një benefit o. Andrea, A zemra, vjetë sa femra kanë qenë në finale? 3. që mbaj me. Buçko, Denisi kanë qenë nga çunat. Buçko, jo mëre. Ti ishte Fal ai, si Valeri, kush? Denisi. Ja, Valeriu eliminua, eliminoi Buçko. Si e pa ai bërë, ai bodi- ai gazetar që ka qenë. Renisi ka qenë, duke. Po ai djali më ai ka qenë gazetar, jo, prezantues. Tu si ke Kush ka vale. qenë qenë për femrave? Qilieta? Ermali? Ermali, jo. Ai- Bitea? Ditea ishte në finale? Po s'maj me. Kush? Ditea. Dite ë ja se më. Mua m'la te loti. Imagjino të jetë të jenë kasti i parë me kastin e dytë e festa, të jetë dhe kasti i parë, të jetë dhe kasti i dytë e festa. E më gjë me ftu dhe kastin e tretë, që tani. Çfarë ide ka? Ej, ti nige. A u s'lejot me fol, ua me çam bonë më.